I humba të gjitha, po lypës s'u ktheva. S'ia zgjata dorën askujt dhe veten e mbajta. Ç'u bënë vajzat e bukura Drita, Maria dhe Eva, atyre dorën me gaz mund t'ia zgjatja. Por të gjitha ato u plakën si ujë dhe bukurinë e dikurshme s'e kanë. Megjithatë, drejt tyre synoj ngaherë e më shumë, sesa drejt muhakëve me qyrk e me famë. I humba të gjitha. Më mbetën vetëm kujtimet dhe kockat. Më mbeti lëkura dhe bebja e syrit tok e shkëndija. Tani, përballë shtëpisë sime këndojnë bretkosat. Gëzohem se janë të gjitha të miat.